Më falë nëse jam me qika shqetësuese ma uam. O, ma ka hiko petla. Ma ka hiko petla vëllaj. Ala? Alo? Ala ma. Alo, kush është? Ju jeni, aja ju jeni doktoresa dhomve? Po, zotri, ne jemi, ke i den sa shtora, apo jo? O, treba i qereke notës, po, që ne qut ju të shi? Isha në gjumë, zotri, po më zjoj zilja e celularit si i re ti. Ashtu? Përse nuk më bani më dridhja? Futi opsionin për pëllitje që më zdali gjumi. Qfar thoni më zotri, qfar halli keni, ha? O, gëtë, o shë një shjetë se më mund nuk a di përse më hiko zari, gëtë, hiko zari. Më lem lomi. Qfar ju dhëm? Më lem lomi. Lomi dhëmbi. Lëmbi, më lem lëmbi. O, zotri, për një dhëm ti goxha burë zion mjekun mes natës? Po, se mas rastit të gëtë, pët me ishe shpua goma makinës, do zjuja gëmlistin. Pët me ishe për ishe të bi qesmes, do zjuja qesmistin. Se mas halit. E mora vesh. Qfar keni pirë për dhimbjet? Kom pi raki i balkazoni. Qfar thoni kështu? Po kjo është skandaloze. O, gëtë, pësi jeka skandaloze, kom 2 muaj që i përshet dhimet në aki. Po mirë, pra shumë mirë, vazhdoni kështu. Pse më pyesni mua atëherë? Sepse më mbaroj rakia. Në komo? Ja fute ko, zotri, unë nuk ja praki me recet, ja ilaçe. Po më jep në një ilaçe pra, se më të vdak për dhimjes. Okej, dakord, atëherë ndonjë paracetamol. Je pa mëra paracetamol. Rani anacetamol, cetamol, po cetamol. Okej, dakord, ose brufen për shembull është ai ilaçi i kuq. A më ka kërkuqja? Po. A i ke pendetja ko i venteset ka vedhkuqje? Zotri. Jëm burën e, nuk kam nevoj për ilaçe grash. Pa normal. Në tazite për ja? Pa normal, ignoranca nuk ka brirë, këtë gjëra ka ignoranca. Ja, dia pa. Thjesht të doja të pavakoja, koptan. Për të pa, a me toni diplomën që keni morë, a koptan. Ashtu, a? Qëtë bëj, se ilaçet nuk janë vetëm për një dhimbje, kanë veprim universal, zotri. Ilaçet kanë veprim për a di, falma, qëtë bëj, Qatë bëshme të regojun të, kush e pi më dha që nësë qoka gjumin mes notës? Kush e? Personi që pëj telefononi, nuk është të disponueshëm për momentin. Kush o ke më dha? Kush o, buri vata, kja ta Allah, më ke? Alo? Kush jeni ju që më shqetësoni në këta orë të vonë të natës, ku kam 2 orë që jam do ka fletë të gjumë, me mrama? O, zotri, doktoresha jam, të gjoni këtu. Që të bëj mo? Po, pini një 2 kokra nga ato të kuqe që ju përosita, sa për sot. Dhe nesër në mëngjes në orën 5 fix, hajdi në shtëpinë time. Pse? 5 fix që ta mbushim. Që të bëjmë i? Ta mbushim, mërë zotri. Atë bishishën të mbushim rakia? Po jo mërë djatë se më qmonë, do mbushim dhëmbin, po them. Atë mbushim dhomin. Ma ta kujnë në malë që fuka këtu ka dhomin që se më të pika. Në këtu. Po. Më falni për i keni ronë ka bim. Prisni, o zotri, o lutem shumë tani. O zotri. Po, se mbylli telefonin, lutem shumë tani. Pak që më merrni më zjoni në mes të natës, po më bëni edhe lojra. Që të bëj mo. Mos e zjat. Nuk ka zjat. Nesër do ta mbushim, ose për ndryshe do ta shkulim. Do sekonda, sa do më duhet për të dalë ovon biri? A, zotri, dhëmbët e të rriturve kur hiqe nuk dalin më. Duhet ta dije këtë gjë. Dia pa. Thjesht të doja të pavakoja. Ju lutem shumë lëri provokimet, po kujdesu për dhëmbët. Kujdesë më për dhëmbët të kotës, për nuk e dim sa më ishën? A ke furqe? Kam rull. O zotri, furqe dhëmbësh po them. A furqe dhëmbësh, po kam një italiane më ka pu detja në paj. Ashtë të papa ma. E kuptova. Kush e di kur I keni larë dhëmbët për herë të fundit? Ja, unë e larë shumë shpesh dhëmbët, barëm për barëm. Mërti kënë men me më provoku kryun mua, po të
zëmë zomi me. Personi që pa i telefononi, më se telefononi mo.